الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فالندريمة دي لفدريمة تي بركاسن وتم الله وتم هذا روار فاشا الله دي بكيمة تي شوفش مي بروفيتين طون محمد عليه السلام مي فاميلين تي مي شوكت تي دي مي جدو بسيم تاري تي لنتيا كروغن بروفيتي كي دير دي تنفوندت دي لوس الله ونما دروار تنا بي بريتورة ندروار فليزر نفييم të temës son vlera e logjikës në islam dhe qëndrimi i muslimanit ndaj kësaj dhe të flasim në të ligjërat për urtësin pse Allah i madhëruar e bëri logjikën njërzore të mangë dhe të kufizuar. Themi, ajo që të të namësoj Allah i madhëruar me këtë, pra me bërjen e logjikës një krijesë e kufizuar dhe e mangët është i të në thot, o ju njerës, jini të thjesht, pranoni mangësit tuaja, të mos ju pëlqenë mendje dhe dije tuaja, nëse ju dini diçka, nuk dini shumë gjëra të tjera. Ai që me dijen e ti ka përfshirë çdo gjë, është vetëm Zoti juaj, Allahu i lartësuar. Shembulli i këtyre që përkrahin racionalizmin duke ngritur logjikën mbi çdo perceptim tjetër, është si shembulli i një milingone që ka hipur mbi një letër të bardhë dhe vëren vetëm majën e një lapsi që shkruan. Vetëm kaq shikon kjo milingon dhe i pëlqen vetja se ka parë majën e lapsit. Vetëm aq ka aftësinë të shikoj dhe i pëlqen vetja se di shumë. Ajo më falni, nuk e ka parë të gjithë lapsin. Ajo milingon, nuk e ka parë gishtat që e mbajnë dhe dorën që e shkruan, ose njëriun që e drejton dorën dhe prej ti dali mendimet e asaj që përshkruet. Kjo është gjendja e atyre që nuk besojnë dhe njohin vetëm anën e dukshme të kësaj jete, por ata janë neglizhent ndaj së vërtetës së madhe dhe absolute. Kjo bot ka një krijues, dija të cilit ka përfshirë çdo gjë. Dhe ajo që mësojmë nga gjitha kjo, është se njeriu duhet të jetë i nënshtruar ndaj urdhit të krijuesit. Muslimani i dorëzohet Allahut, të gjithdijshmit të urtit, madhështorit të lartësuar, t'i dorëzohemi shpalljes së tij. Allahu i madhëruar është krijuesi i logjikës. Dhe ne do të arrijmë t'i japim të drejtën logjikës vetëm nëse i japim të drejtën krijuesit të saj. Allahu e krijoi logjikën që të dërgoj njeriu tek ai dhe jo që të largoj prej tij. Të jetë tregues për fuqinë e tij dhe jo të të humb pa kuptuar urtësinë e tij. Pra, rregulli që duhet të mësojmë është se Islami pranohet vetëm nëse je i nështruar. Sa fjalë të bukur ka thënë Zuhriu, Allahu e më shiroft. Nga Allahu u vjen shpallja. I dërguari ka detyrë transmetimin, dhe për nesh kërkohet në shtrimi. E lusë Allahu në madhëruar, të na mbaj në udhëzim, të na forsoj në të udhëzim, në rrugën e drejt në Islam, deri në frymarrjen e fundit. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.